Nuk e dunë robt, o vëllezër. Nuk e dunë qetësi, nuk e dunë rahatllëk. Nuk e do atë përgjegjësin e mirë, atë punëdhënësin e mirë, do të keqin. Mbretin e mirë, nuk e do. Shpinë e mirë, nuk e do. Makinën e mirë, s'e do. Pasurinë e mirë, s'e do. Allahu xhele xhelaluhu do i rëndoni. Edhe kurrë nuk ua heq. Vetëm kur ndryshoni ju. Po kur ndryshojnë ta? Kur të fillojnë me u tallë. Je në punë ke filani? E fillon të e tallë atë përgjegjësin tënd për shembull. E ne jam pa punë. Pse je pa punë? Pa të morin punë. S'të ka bërë punë, të morin punë. Se do se njeri e Allahu që atë rrezë, kjo ajo punë nuk ta heq. Vetëm shif ku e ke defektin. Apo tjetri. I hiku bashkëshorti. Nuk e di sa orë ka hongër, hajde t'i bëjmë rixha, që ta marrë prapë. Po s'ke nevojë të e parë shpejtë. Allahu xhele xhelaluhu ta dha të këtë begati, këtë mirësi. Pse të hiki? Shif. Ti ke ndryshu diçka. E Allahu xhele xhelaluhu thot nuk ua heq një populli mirësitë dhe begatitë që i kam dhënë, pa u ndryshu ata mas vetes. Çfarë do me thonë me u ndryshu? Leja të shpejta si skllava, pungajo. Po ka për të ti, e, e, u, punga ndra. Ti rrafësh, ti shkatërrojnë të por, shoh. Shife, që je gabim. Nuk ta heq Zoti mirësi. Po njëjtë edhe asaj që i ka hik burri, e ka, e ka nda burri. Pasha Zotin, një burrë i mirë, i ndershëm, i rregullt. Kjo pala që tallën në bashkëshorti. Edhe rrugët e keq. Rrugët e ngeli. Të erdhi mirësia e Zotit xhele xhelaluhu. Edhe makinë që ta ka dhonë Allahu xhele xhelaluhu. Shoh këto që tallen do djem të ri. E ne them që 99% atyre nuk i kanë marrë me lekë të vet apo me lekë të prindërve. Ose Zot na ruaj në rrugë tjetër që është e ndaluar. Pra të dyja janë keq. Edhe tallet me dhe, gjithë ditë do harxhu naftë, po jo me të është bo mjet pune. Mjet për hall, me kry hallet, Allahu xhele xhelaluhu. Kësaj bote i ka dhënë menjen, i ka dhënë menjen, njerëzit, edhe i kanë bo ato mjetet të mira me hec lehtë, ja shi si ka bo syzet, me pa për shembull, që s'po shoh mirë të shi, vejnë të syzet. Çfarë, a e shkili me kamë, se ka tjera, se liri kem lehtë. Allahu thotë do ta largoj baba. Mirësi. S'ka për t'ardhë më. A në mërë të? Dalin njerëzit sot grumbull. Nëpër protesta, ka të shkojnë në ne. Ore shif këtu, ça të ka ndodhë? Ça të ka ndodhë, o, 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 popull? Ne dolëm nga një vështirësi e madhe, mas 90-ës. Edhe vërshuan mirësitë dhe begatitë për njerëz, plot. Erdhën për fillun të u paksu pra. Pse? Njerëzit fillun të u tallë. Aty që bëshin e njerëz larg punë. Po s'kam pa popull më të çuditshëm në botë. Vetë vej nga një familje punëtor. Kam më në sistem 49 vjet punë. Pra më bo i burrë 50 vjeç, vetëm punë, natë ditë. S'kam ditë me nalu ni herë. Edhe fillon të u paksu, çfarë bon më? E para herë thonë të fitojmë me fajde. Jo, nuk është mirësi e Zotit dhe. Largoni kësa, kjo haram. Ja, kështu po vazhdojmë me një. Grupi tjetër, me i pa koshat e plenve të ble s'ke dina, kështu që me fitu nëpërmjet tyre llotave. Koshat nëpër Fushë-Krujë, unë i kom parë, vëllezër, me fitu nëpërmjet tyre skedineve. Baj e plej prej numri e lash. O dashur, nuk o punë kjo me plej letra, me hodhë në kosh. Qindra, mija, miliona. Ai tjetri mush të thasë, ta do pa numrat, më ka qëllu, s'më ka qëllu. Punë është kjo. Po të hiku mirësi e Zotit. Ma e mira mirësi të ka hik moshë e re. Shkoi njeri hoxhë Zoti e bekoftë. E shef atë në pazar, shiste spec. Sa e pa hoxhën tha selam alejkum, alejkum selam. Sonte do fitojmë ne. Kush ne dhe, kush jena ne dhe? Ne jena dhe Barcelona dhe, Madridi, ku dysha ishte. Vëlla ne s'jena Barcelona më rëndë, o vëllezër. Ky është gjumë, të hiku rinia. Tu u morë me Brazilin, me Barcelonën, me këto. Të hiku moshë më e bukur. Ajo moshë që unë moshë 72 punë, ditën punë, natën roje. Ju betohem në Allahun që më ka dhënë shpirtin. U çudit ai kur ja çova vitet e punës. 49 vjeç, çka po bën? Po thash kam fillu deri 7 vjeç. 8 vjeç, po nuk quhet, më të quhet thash. Unë kështu kam fillu punë. Që do të bëhet po. Tash të hi koha me, i tha, ne sonte fitojmë, po kush jena ne, i tha, ne jena Barcelona, tha. Po jo, i tha, ti je tregtar, tha, mi po me të tyne specët, tha. Shita dhe specët. Ti e.